Do të kalem tashmë në botën e teknologjisë. Ju kemi sjellë si gjithmonë të rejat më të fundit e sot do të flasim për makina. Mazda vjen me një version hibrid. Dukshëm kjo është teknologjia më e fundit që kompanitë e makinave po vendosin të përcjellin dhe ne jemi në fakt të lumtur sepse kam përshtypjen që është versioni më i mirë i mundshëm për të gjithë ne dhe mbi të gjitha detajet ju tashmë e dini që i gjeni në insert sa kushton apo se cilat do të jenë ndryshimet këtë herë. Mazda lançoi zyrtarisht modelin e saj të parë të pajisur me një motor të plot hybrid. Ky është Mazda 2 Hybrid, I cili do të mbërrijë në Europë në pranverën e vitit 2022. Çmimet për tregun evropian ende nuk janë bërë të ditura. Kjo makinë e re është rezultati një marrëveshje bashkëpunimi midis Toyota dhe Mazda. Siç shihet qartë, makina e re lindi në bazë të Yaris Hybrid. Ky është një operacion i parë tashmë për shembull midis Toyota dhe Suzuki me debutimin e Cross Plug-in dhe Suyeis Hybrid. Lançimi I Mazda 2 Hybrid të ri ishte shumë I vonuar dhe dihej tashmë se do të bazohej në Yaris. Fotot e kaluara spiune në fakt na kishin lejuar të zbulonim pikërisht këtë detaj. Dizajni nuk ka dallime të dukshme me atë të modelit Toyota, përveç logos ndryshme, nuk duket të ketë ndonjë ndryshim tjetër të madh. Brëndësia është gjithashtu në thelbe e njëjtë me Yaris. Specifikime teknike natyrisht janë ato të njohura që ne tashmë njohim. Kështu Mazda 2 Hybrid I ri do të ketë motorin hibrid Yaris I aftë për të dhënë 85 kW ose ndryshe, 116 kuaj fuqi. Shpejtësia maksimale arrin në 175 km/h, ndërsa për shpejtimin nga 0 në 100 bëhet në 9.7 sekonda. Makina e re konsumon 4 deri në 3.8 litra për 100 km dhe vendos 93 deri në 87 gram për kilometër CO2. Këto vlera janë sipas ciklit WLTP pasi të dalë në treg. Hibridi I ri do të ofrohet në nivelin Mazda 2 Hybrid Pure dhe Mazda 2 Hybrid Agile, por edhe në një version të tretë, Mazda 2 Hybrid Select. Po Mazda 2 aktual nuk do të eliminohet të paktën për momentin. Ky model në fakt së fundmi është përditësuar në vitin e modelit të 2022-shit dhe për këtë arsye do të vazhdojë të tregtohet. Makina e re full hybrid është e rëndësishme për prodhuesin në kontekstin e angazhimit të tij për të arritur objektivat e vendosura në Sustainable Zoom Zoom 2030. Vizioni I afat gjatë për zhvillimin teknologjik. Marka në përputhje me marrëveshjen e Parisit synon të zvogëlojë emetimet mesatare të CO2-shit deri në 50% deri në vitin 2030 dhe duke përshpejtuar elektrifikimin e flotës së saj derisa të arrijë në neutralizimin e karbonit deri në 2050. -ën.